Por pati një akuz nga kretari bashkisë të zoti Erion Velia, e cili ju referua egzaksish kretari të partijës demokratike, okay. duke u shpreur se në fund të fundit nuk bëri as tjetër me sielin e ti, dhe se dëshmoj si lidet ma ta që a i kategorizon si oligark, por që u ka vendosur gjob, duke referuar shvendosjes uh, në shtëpin, në fshatin e një prej emrave të cilët, si pas zotit Velia, dikur ishin akuzuar si oligark nga zotit Basha. Cila është përgjigja? Së pari një herë uh, në ka një gjobat dhe një njëri i cili është i lidhur jo vetëm me oligarkët, por dhe me grupet rezikshme kriminale që pastrojnë parat në sektorin e ndërtimit, a i është uh, krye betonjeri uh, në kryet bashkis tiranës e veliaj. Uh, së dyti, se ku banon uh, Zoti Basha, uh, është tërsisht uh, publike, uh, Zoti Basha e ka sjaruar se ku banon, dryshe nga Erion Veliaj, që hyrin politik me 0 lek, dhe uh, bëri dasëmë me lekte e të jëmës, me pensionit të jëmës, e mbani mënda po jo. Uh, bëri gjitha të shpenzim në dasëm dhe tha, po e kam bërë me kursimet nga pensioni mm -hmm. i uh, nënës. Mm -hmm. Kjo ishte përgjigja. Zodi Basha ka hyrë në politikë për shkak të karierës ti të jashtë zakonçme si jurist në disa organizatat ndërkomtare me, me mira dhe miliona euro në logarim Qështja e ti është bankare. është, Eksiston reziku i varsis partiz demokratike nga i një të grup oligarkës të cilët i kanë rezistuar varsin, pushteteve dhe rotacioneve në Shqipëri. Zero, var, zero varsis. Okay.